Ujësillësi Leskovikut tashmë ka përfunduar. Shtrimi i linjës dhe vendosja e macave të ujit ka arritur në çdo banesë. Sipas inxhinierit të punimeve, Zaim Shehaj, ka përfunduar më shumë se 90% e punimeve dhe se pritet të bëhet prova e klorimit. Ky është një investim i qeverisë shqiptare, e cila do të japë zgjidhje problemit shumë vjeçar të ujit në këtë zonë. Punimet e ujësisë së qytetit Leskovikut në rrjetin e brendshëm që përfshihet nga depot kryesore 2 herë nga 500 metra kub 1000, ka përfunduar pothuajse gjitha me gjithë lidhjet terciale që qenë lidhjet e shkurtra nga lidhjet sekondare në për palate dhe shtëpit përdhese. Kemi vendosur sahatet në gjithë palatet, apartamentet që janë palat, kanë përfunduar gjithë. Kemi vendosur 200 kasetë tilla plastike dhe sahatet, do të thonë në masën 80%. Jemi në proces sepse kontrata punëvimit kanë filluar në korrik të vitit shkuar dhe jashtë 12 muaj. Në korrik të vitin e mendojmë ta përfundojmë datën 20 gjithë procesin e marrjes së ujit në qytet. Jemi në fazën e testimeve paraprake për larjen e linjave, e cila ka përfunduar në masën 80% dhe kjo. Pastaj do të bëjmë testimin me klor, do të vinë njësitë shëndetësisë që të japin okein për ta lidhur me banesat. Si ky investim i qytetit në Leskovikut, as ka ardhur as do vinë asnjëherë. Leskoviku dhe Babadem ka vojtur për problemin e ujit. Gjithmonë me urat ka qenë. Tanë me këtë zgjidhje kam i bollëk uj 24 orë. Deri në 15 prill, të gjithë banorët do të kenë uj 24 orë. Depoja e ujit është një godinë totalisht e re me të gjitha kushtet bashkohore. Pas përfundimit të punës, brenda në qytet do të vijohet me fshatrat e Leskovikut.